Zojë një zotri, ja ku takojmi në trotuar me miqë special dhe tem pikante. Gjaketa kuqe, Ronaldo Sharka, një dorë për të. Gjaketa kuqe, shumë bukur. Thonë që ti përdor të njëtën gjaket që përdor një tjetër personazh yni, nuk e themi do termin se ai do mërzitej. Jo, unë në fakt sot doja të... Eshe jote apo eshe atit? Doja të parafrohesha me ngjyrën unike dhe stilin e saj të ri të flokëve, zonjat dhe zotrinj, Meri Shehu sot në trotuar, më e bukur se kur. Faleminderit. Më pëlqejnë meshkujt me xhaketë të kuqe, ndje mirë, më japin dhe mua energji, të të kam dhe xhaketë. Po për meshkujt me xhaketë boj të kaltër, çaj ide ke, boj qelli. Boj qelli, edhe ata më... Gazu Kashi! Dhe gjo, pa prezentu të tjerët, që unë i të tre në këmë dhe më demonstro temën. Jo, tema do të demonstruar ulur, dhe më thëmë pa herë ndryshë herë të tjera. Atërësi është tema sot. Po ja, vëmëndje njërës e dashur, mirë i përqafojnë pak. Po. Ua. Stop, rinë aty. Tani, ti duke në këtë pozë më prezento temën. Dhe më thëmë në këtë pozë, Manush, unë jam qiftë me Meri Shehun, dhe Meri po më trathon mua me gazi me shokun tim. Duke të më trathon gazi, dhe më thëmë, kjo është preteksi. Kjo është preteksi, tema cila është? Dhe më thëmë tema, marrë shkas, Manush, dhe nga foto që kam pushtuar të gjitha media sociale dhe platformën TikTok. Cila foto? Sara Gjordeni, Bardi dhe Meriton Mjekiqi, të cilën Sara paga shumë e ka shpeguar, po sot ne ke marrë shkasa kjo dhe do të shëllojmë. Do më thënë, duke si kur të rathit shpesh herë ndodhin shumë afer, pra ndodhin me shoqin e gruas, ndodhin me shokun e burit, ndodhin me kunatin shpesh herë, dhe këtë do diskutojmë sot, Manush, dhe ku janë limitet e shoqëris, pra deri ku... Me kunatin, për nga e gjete me kunatin... Po pse nuk ndodhë, Manush, pse këto kronikat e zeza, ku që shpiki, shpik unë? I ke të javë në lajme? Zotri, ja autori, ma përgjësi ti, po pra, ndodhi me kunatën, pra të rathia ndodhë në herë shumë afer, dhe ajo që farë ne du të flasim sot, të ndimojmë pak edhe të leshikue si ditë djelë është diri ku e ka limitet shoqëria me partnerin me shokun e partnerit o me shoqen dhe diri kur vjen moment që kjo kthehet në seksualitet. Anajdi në trotuar, më bërë se ka anë. Më prezento pak edhe divanin tënd. Nuk është më divani në qiltërsia. Është Miss Fotogenia 2022. Diana, emrin e ka po aqë në bukur sa është dhe vetë. Diana Gjoka. Për temë, keni rezervë? Me rezerva nuk kam, po tema duke këtë gjaj interesante dhe Ronaldo her pasere nga të smonë me këto. E ti pse e në divan dyshti? Po. Se këty nuk vlen kjo që të zgjatet një dorë e tretë. Po të presim dhe një dea virën duke, apo së është të dene. Kuj djetë? Do shta, do dhe, ajo do futet aty ku do gjaj apsirë. Vare ta keni lën ju. Fotinia vjen me dy qunat e trotuarit të cilët janë? Atëri profesor Dërbiska, edhe i vetëmi Bledmane. Shpresoj të jemi kulltuku kontraversot. Si do ishte kjo piktura e Ronaldos në kulltukun tuaj? Ndryshe. Do me thënë, kush do varej të kush dhe cilat dorë do kape me kërë? Për momentin nuk dua ta... E kemi përshtirë se... Se krap dorën në brapat bledë. Ne dashurojmë. Ne dashurojmë. Profesor e ka problem se nga do si hapi të takoj dorën e bledë. Kështu që nuk funksionon këtu. Ne jemi sapioseksual, ne dashurojmë mundi edhe njëri tjetër. Qa thotim? Armela Shabi, edhe ajo është gocë ajo në burës populore dhe ka dalë nga qësën topi, e cila vjen me kësot, se shof një zoti shumë special. Vi me një doktor të ndëruar, në Adon Qafa, kirurg oftalmolog. Shumë të nëjë cikin pra. Në ke mënguar dhe ja ku jemi. Tema është pikante. Shumë pikante, edhe gjërë shumë po... Kënë ndjek Big Brother? Sa orë zjatë kjo si emision? 4-5 orë. Ka shumë për të folë për të. Ka shumë për të folë. Kënë ndjek Big Brother? Diku po në rrjetet sociale. Më thuaj një epitet për Bardhin. Bardhi unë përveç se si këngëtar më pëlqen shumë, s'di çfarë epiteti vendosi. Sara Gjordeni? Nuk e njoh. Nuk e njoh? Sara Gjordeni! Çfarë kjo ka? Po pse më këtë këngë? Si e Manush? Sara, nisë mirë. Jemi të knajtë të kemi sot. Përshëndetje. E ato, do të kemi qëtë speciale. Si gjëndër sot? Si target këtu. Se? Jo. Aspak, se?
Besha ka. Jo, ndihem shumë mirë, jam mpishëm akoma, sepse ishte patjetër kam rënë me këmbët e mia, por ishte diçka e lëmë për gjysë, se si e përjetoj. Si e prisje këtë... Sigurisht. Po temën që ka marrë Ronaldo nga kjo gjë jote, të ka bërë, të ka... Ronaldo, po kaq multidimensionale sa isha unë këtë temë, shkove gjete, o vla. Po ta shi ne të tjera do jësë qërëm rrugës, psa... A, kemi, po këtë bërë e fiksin, po ta shi unë këtë disa e ke parë TikTokun, po kjo të goditi... Kjo pushtoj TikTokun dhe... E ka goditur publiku në fakt dhe më besoj janë shumë. Bravo, po në dhe ne pranda jemi këtu, ta sqarojmë, ta sheshojmë, ta regulojmë. Në trotuar, Dea Vjeri. Ajde, Dea! Do prezentoj klipin tim të ri, në fakt, kam një projekt muzikor, pranda kam vardhe me mikrofonu. Si këmëtare, një bërë si këmëtare. Kjo Dea është aktore. Asa bukur që ndodhi fondit. Tani ma bëni skemën ju të tre si do ishte skeça bën prapë se do takoj Dea me Dajan. Atëre, rrim një sekond këtë tema, marim atë që ne intereson më shumë nga gjithë profesorin dhe opinionin e ti. Shë, kjo është një tem e përditshme dhe e përjetshme. Pra, unë mendoj që edhe nga to që kam lexuar, po edhe nga to që kam mendjen time dhe përvojën time është që nuk e ndalojmë dot rastin. Pra, është diçka natyrore që e gjejmë jo vetëm tek njerëzit, por edhe tek kafshët, që si tek ka të bëjë me larmin e llojit. Tradhtia, më fal, cila ishte tema? Është natyrore. Tradhtia. Tradhtia. Por unë jam këtu për të folur për tradhtin. Jo, ti do, ti e për tjera tema. Jo, ti e për ta. Se po flasim për tradhtin. Ti si mbas Ronaldo ose për Fasa. Sara është pretekst i temës, sepse edhe një herë, shpjegoj ti. Domethënë Manush, ne sot se të dolëm këtu më fal për sot. Atëherë, për ta seruar dhe për Sarën dhe për Fasa. Ose tani si me fjalën tradhtia, sigurisht. Dhe për të gjithë të ftuarit, Sara, një prej faktorëve më zhurmues të këtij Big Brotheri ka qenë absolutisht Sara Gjordeni, herë me dëshirën e saj dhe herë me dëshirën jo të saj që ka ardhur nga banorët që janë futur brenda shtëpisë, që në fund ditës zgjodhen ato të bënin gjëra publike dhe Elbi, dhe jo Sara. Elbi? Morëm shkallës edhe nga foto dhe video që janë bërë virale në rrjetet sociale, Sara Bardhi meriton. Hmm. Dhe në fund të ditës emisionet, jo vetëm për skandale, duhet shërbejnë edhe për të kuptuar që ndoshta nuk ka asgjë të keqe. Dhe prandaj jemi këtu sot dhe mbi të gjitha në një farë forme Sara kundër të gjithëve ose të gjithë kundër Sarës për të sqaruar një mijë gjëra në kuptimin artistik. Kjo e kupton, po kam të drejtë të pyetjen ku është rastia këtu? Jo, ne nuk thamë që ti. Okej, nga që po diskutojmë tani. Sara, ti mund të jepet mundësia. Ti mund të jepet mundësia që të ta nxjerrësh veten pa dhe të sqarosh këto për plasit që ka pasur. Mos e është një konferencë për shtypman. Jo, ai ishte preteksi. Pas kush aludoi për një rastia atje? Prandaj më thoni ata se edhe te Grimi që e para një herë nga afër dukesh qindra herë më mirë sepse ndoshta ekrani ja xheloza skruaj do kërkisni si ish banori Big Brotherit dhe ish opinionist dua të them që ti ke bër atë lojën tënde që rall herë banor të tjerë e kanë bër. E para një herë mos u ndje turpëruar sepse ti jesh pak pervers nga natyra, pak gjuajtës, është shumë njerëzore. E tha profesori ishtë, do mën e përdiqmja jo, është historike, dhe strategia jote ishte më naturale, më organike se strategjie shumë të tjere. Unë vetë kam dhjerë një foto të ishe ti, kishe mbështetur kokën tek... Meritoni. Tek Meritoni. Meritoni dhe Bardhi, në qoshet të divani ishte mërzitur dhe diqitura ime ishte i ziu Bardhi. A, ti pas ke që një ndër zëra që i kanë dhënë më shumë... Por, ishte ajo që më... Ishte këllaj kuptushme në ajo, fakt. Ajo që më përqeu dhe ty... Por kjo nuk jep të drejtë që ti jep një zë. Ti mund të bësh moral gjithë ditën, por gjua jo të trupit të trathonte. Pra ne që kemi parë këtë Big Brother nga ekrani, unë kam qënë për krahas i yt, ai sa më dhe ju mendoni duke si ekspert të gjuhës së trupit që un pëlqej me Meritonin? Jo, të gjithë jemi ekspert të gjuhës së trupit, edhe ti ekspert e gjuhës së trupit tënd. Por ajo jo, strategji. Jo, unë e studioj, prandaj them. Ajo strategji që ti ke zgjedhur nuk ishte hipokrite. Se ne jemi lodhur në Big Brother në spektakle me vajza që bëjnë si të ndeshme, me vajza, ta them shjedhur, me se edhe Bardhit nuk ishte asnjë gjë organike. Me Zbardhi dhe teje... Dhe gjo, asë njëse ka kuptuar qa do litarë është kjo. Kishte një flirt. Kjo ishte litarë aqe ma dhe se që përdesh që jaudhi Big Brotheri dhe Zarfi dhe gjithë duke përgjohë si këto. Se se shqipi si pjesë lojës.
ti aq vajzë rafinuar sa në psikozën time ti e vaj si ke jetuar. Pra ti e full of life, e kupton? Ka qenë 360 gradë pasifton në fund ditës. Pra jeta jote të ka sprovuar, ti ditës zgjedhësh, ti ditë luash, dhe mos u ndje turpëruar as më katare. Nuk ta marr këshillën Bart. Jo, jo, nuk ta marr këshillën po... Bart. Po, më vjen keq. Se nuk jam. Se nuk jam marr sepse këshilla kanë vend vetëm atje. Më vjen keq se ta dorën. Sepse ja ta mbaroj, ta mbaroj të lutem. Ta vlesh, por nuk ta. Ja ta mbaroj. Më vjen keq që të nxorën sepse loja jote do të krijonte një situatë aq të bukur, do mbërthente njerëzit më tepër para ekranit dhe ti do ishe me si një gjullurdie që do të ishe gjithur me mëndjen tënde femërore djallëzore. Pra, me sa po kuptoj se fole shumë dhe the shumë pak, do më thëmë, mesazhi ishte i qartë. Sara, ti po luaje kartën e fundit e cila ishte të bëje të tjere të mendonin që mund të niste një gjë e tjilë perverse, po që farë? Një realizove bërë e fakt. Prapë s'po më kuptoni. Do më thënë, o, Sara. Ava, levi, levi. Fotinia, shpet nga një opinion të parë direkt. Fotinia, gazi, meri. Kjo është rendi. E nisi shumë butë edhe përfundoj pak i vrajsh në fund. Opinioni jo të shpet, Fotinia. Por temën dhe me që kemi Sara. Unë do të sugjeroja mos të mërzitesh edhe që është bërë shkak tematika jo nësot e këtu trastia, sepse realisht ka marrë për masa shumë të mëdha. Do të thoja që sa e Bledi për strategjinë tënde paka shumë dhe pyete për strategjinë. Për cilën strategji Bledi se si shaj qarë kur të strategji kjo që ta shumë me... Bledi ta që... Qa strategji e mendoj unë se ke të zjedhur? Unë mendoj se ke qënë lëmsh komplet, nuk e menduar për strategji, dhe situatët që ke kryuar atje, nuk e, në ca momente nuk e arritur të kuptosh ku ka qenë për momenti jot të vjedhër sensin e protagonizmit dhe të gjitha deklaratit që ke bërë një pas një, më shumë të kanë ardhur në dëmtimin tënë, se sa për të mirën tënde, sepse, mendoj unë, është mendimi im, tani, më duhet si kur... Meri pasaj gazi, mera. Ati që unë kam qënë brënda në shpi, them, kjo ishte në kuadrë të los, ishte asë një gjë, a meritoni me gjithë putej për që afloj. Po, asë një gjë. Përëndirit, Meri. Po të ishte për meritonin dhe të vije kokën të meritonin, ishte gjëja me lete muqme, kush do të mund të ashtë zonte. Po, ma lidh me temën. Po, pritën zirë, më jam nga testi njëre, ma në shqiprit. Nuk besoj se sa ka përdorë në një strategji këtu për meritonin, vetëm... Më falni, nëse unë do rria në shtëpi, ju mendoni që unë jam aq e pacip dhe për dalë sa do vazhdoja me meritit me meritonin. Se e pacip, një bravë, se e pacip, se e pacip, se e pacip, më gote, akoma ti më katare, se e pacip, se flirtonin. A jenë regu? Më falë pak, më të merte njëri që ishme qift, ti merte në njërit, në njërës të gasurit, po ishte diçka kohë për mendimin. Gazi, t'lutem, më fut edhe në temë, se Sara ishte pretekstit, ali mos ka drejt Sara, mos i target Sara, Sara është gotë se e shfistu. Atëherë, dy fjallë për në lidhe me Sara, se unë kam qenë shumë mik i Sara dhe e njofë shumë mirë. Jene akoma mishë, me sa duhet jene akoma mishë. Duhet dimi diçka. Sara është një gotë fantastike në lidhe me socialitetin. Sepse në ka kap pa tjere. Në ka kap gjithën qaf, ne kemi qënë të gjithë lirëshëm, në qovë se ti merë sekuensa... Sara ka qënë e ti dhe para Big Brother, për ne që e njofi. Po, edhe unë që e njofi. Edhe kjo është rëndësishme. Dhe kjo ka qënë fare një telenovele sajuar që nuk i hy fare kësaj loje, sepse unë e di shumë mirë se qarë ashtu kriterisht ka meritonin në lidhje me shqyqyrinë. Se një nga pjesët që une doja meritojnë dhe vlerësojnë, që besojnë dhe dea e di, ishte pjesa që aji nuk të rathon të shokët. Dhe në këtë mes, vetë Sara ka një... Të lutëm, mund të themu, me esimi në konflikt bashkë, kemi duke diskutu. Sara vetë, une kam konstatu që ka i dashurit pa diskutim për... O, Gazi, për Bardhi, prejti sekund të them tjë, se du të them tëme. Ti thuj tëme, mund të them tjë, dhe në rjuni unë, nuk është të ndikoni do. Atërë, po të shpigoj, që gjithë këtë e në velë është e mirë për showbiz, po nuk ka lidhje me Sarën. Ate flasim tani për tradhtinë si tem, ku duash. Ke një fjali për tradhtinë si tem? Po, tradhtia ka 101.000 arsye që mund të bëhë dhe unë fjali tradhtinës du të eksistoj si fjali. Se në qovë se ti me ndonë për një tjetër, pëse duhet thush që kjo të tradhtoj këtë tjetërin? Ti ke tjetër gjë, kjo iku. Rada është ta që ishte në lidhje me ty, nuk e di, jam i korekta se... Jo, ishe sakë,
Nuk e di tani. Gazi. Hai Ronaldo. Ta që pretendojmë pak temën, domethënë si i përjetojmë ne këto në përditshmëri ose çfarë duhet të thonë në televizion. Gazi. Ti ke dal je në një ambient shtëpie duke parë Big Brother-n po e zëm me një shoqe të bashkëshortes tënde. Dhe nëse ti shtrin kokën tënde tek prerri i shoqes së bashkëshortes tënde. Është në kuadër të kohës. Jo, më fal. Jo, nisë kohë. Jo, a ka ktu arsye për të bërë xhelos? Asnjë çik arsye. A duhet shikuar si çik ska arsye? Në qoftë se kjo ndodh është një gjë që është pa pikë pas fare. Kështu që në qoftë se ne flasim me këto lloj limite tani. Nuk ka thot gazi dhe nuk ka thot edhe një z kokuqja atje që është shoqja gazit dhe thot nuk ka. Për shikoj si është puna. Një nga faktet që Musha e re këtyre, Manush, ka e thona në të bërë, ka e në eski lumë të tërë, se që a thot gazi është gjithë tjetër, se që do bënte është gjithë tjetër. Më në ndoj që kjo që thot është e vërtet. Kjo nuk e qështo. Që ke për fantashkenca shumë i mirë. Tani u pëtë spigoj t'i qka. U pëtë spigoj t'i qka. Në qovë se ne flasim sot në të mënyrë për... Ta ishin të rinë fantastikë, ta ishin të lirëshëm, ishin të gjitha të që ne të dy i kemi... Se kemi qënë qikë për para të tjerëve, i kemi dash me qënë dhe në kohën tonë dhe s'kanë qënë. Po meri, pëse ka një vendin tjetë, meri. Pastaj direkt divan. Meri, ju lutëm qëtësim. Meri, ja ka kemi në shemë tu. Ajo ishte një loj që nuk ka të bëja asë në kohën e gazit, asë në kohën e askujt. Ajo ishte një loj që ne duhet të përkushtoshim dhe zdo njëri kishte një strategji. Dhe jo zdo gjë që bëhet në atë loj duhet marrë 100% për e vërtet. Por, si fenomen, rastia u përdorte dhe aty se u përdorte dhe nga lojtarë brënda që mund ishin të martuar, të lidhur e ku e di ose çfarë, dhe e përdorni si strategji për aleancat e veta. Por nuk besoj që... Vaj Graciano, pati një moment në i kurth rani... Graciano ishte lojtari më i mirë, as ka rënë fare në as një gratë. Aq i mirë ishte sa doli për dyja. Dhe u mendoj që nëse një gabim është bërë në Big Brother, është bërë që ka dalë Graciano, po që kam dalë edhe unë bashkë me Graciano. Çfarë thotë ti? Po Graciano ishte dhe u ta ndjeni, ishte energji, ishte motor, ishte diçka. Ta marrë çipi opinion se ne nuk kemi thënë. Tani nuk dua sepse nuk e theksuam. Unë personalisht nuk mendoj që ti ke lidhje me tematikën tonë me Trastin. Ajo personalisht mendoj që afrimiteti jot me Meritonin ka ardhur për shkak edhe të situatave që ka pas Meritoni. Ata mund ta marrin fjalën. Tani është divani juaj. Pastaj direkt do të japim gjysmën e emisionit. Ani unë mendoj, unë mendoj, Manushë, është një marrëdhënie komunitare midis disa të rinjve, dhe nga krau tjetër janë plakat e lagjes. Që do të thotë, është shumë kollaj që ti marrësh dhe të bësh kështu nga këto lojrat e TikTokut që ja ky afru me këtë se mos e do ky këtë sa i mbështeti kokën aty dhe ajo që e mbështet ka diçka se do të dalë do merret qyteti si personazh javës shumë mirë bën gjime un kam kënd vështrimin tim gjithë kush ka vetë kupton un kam kënd vështrimin tim ti e pesi lojë të Sarës patjetër meritoni ka kërcyn qaf gjysmave gocave të shtëpisë Sara po ashtu me gazin, me Romeo, me Meritonin, me Ra. A e kuptoni që mua në komente më kanë thënë ti ishe gati edhe të rije me gazin vetëm për të ndetur në lojë, do më thënë, kjo shoqëria jon duhet të ndalojë çik me këto perversitete të veta. Nuk dua. Dgjoj, nuk dua të jem xheloz. Sara, nuk dua të jem xheloz. Sara, ne nuk dua të jem xheloz. Do të thosha që ne nuk dua. Do të thosha që ne Sara, tu ke parë njerëz 24 orë me dallavere me intriga. E të vini tani mbas dy javësh na bëni moral. O Sara, ku të e shisni këto pa i zotin? Ku nga dole ti nga një shpi murgesha? Nga një shpi murgesha, dole ti nga një manastir, ku ju le zonit Biblën dhe nga bërë... Moj Sara, po ka i shumë ush infektuar, hipokrizia, me këpo flisni? O Bledi, nëse unë jam këtu, dhe nëse jam diskutuar për diçka... A, okej, mirë, po të letë të flasë. Me nga të përbërëse, të që jam unë, me qofë shmeshën, dhe dhe unë nga të adhuroj për të gjë, të adhuroj për të gjë, nuk bëni do të adhimin ati që të zbronë ati të shakës. Ti më i vajzere bukur dhe simpatike, ke bërë një lojë të përkryer, dhe mirë ke bërë, edhe kur ke flirtuar, sepse nuk shkove atje brënda të nga bëja moral. Ti gazi meri, apo ja? Me kë kam flirtuar? Të njëtën gjë kemi bërë dhe ne. Jo, në më këse përgjigje, mos më i kujetis. Me kë kam flirtuar? Me kë kam flirtuar? Si? Me kë kam flirtuar? Mirë, nuk është për flirtim, prit. A jeni interesimi? Në rast se ka një gjë për cilën unë jam gjykuar dhe pëlqyer është sepse jam me drejtë për drejtë shumë transparente. Si po kam pasur. Dhe mirë bën moj. Kam pasur. Se keni frikë nga vetja. Situatat më të forta. Do plakemi hipokrite. Hajde. Hajde.
Jo, se unë jam i ndjeshëm, do reagoj si Bardhi. Jemi në kutuar, bëndi hapë. Ikë i atje. Do kërkoj një mirë kutim. Ose vetëm ti po fletë. Se Sara shkoj gjithë me profesorin, profesor. Sara, po stëri se përqenë këtë vëndi o tiri. Profesor, jere atë të? Tani, më shpjego pak teknikën më të fundit syve. Tani, kalojmë direkt e origina, pas taj këtë ratë tia. Teknika e fundit për eliminim në syve me lazer, quhet smile, ta mamë si busjeshja, që ne e kërkojmë gjithmonë. Dhe unë jam krenar që për herë të parë në Shqipëri dhe në rajon prezentohet në Universal Eye Hospital, Spitalin Universal të syve. Është një teknik që është më inovative gjithë tjera përsa i përket miopis. Pra eliminon numrat minus dhe cilindrë. Dhe normalisht që ka shumë avantaje në raport me teknikat e tjera. Avantajë kryesor është rekuperimi shumë i shpetë, që të nesmen mund të aktivizojmë me njëherë. Nuk ka atë flepin e lasikut që zakonisht disa e kanë edhe si sikletë kur jo përmend. Dhe edhe, po themi, numrat që eliminohen janë numrat më të shpesht që ne hasim, që janë numrat për largë me minus. Për sa minuta doja bëje Sarës të ndërhyrje? Qofse do kishte nevojë. Sarës duket se ka nevojë, por gjithsesi shoqëve Sarës besoj për pak minuta. Nuk kam cilindër për shembull. Plus 2 minuta. Është metodë tjetër, me lente trifokale të implantueshme. Ah, me lente. Po nuk është me lente. Atëherë ku merr një takim gazi me ty dhe për ku të gjen? Është shumë e thjeshtë, Universal Eye Hospital. Tani me adresë 3 jemi tek Ishgarda e Republikës, sheshi Frederik Chopin. Po. Doktor, je me këshilla të vyra, rini qik ke tema, po kalo ke tema e trafisti, si e shef nga këtë dështimit. Qo lidhet me sytë, se pa parë nuk së rëthon do të. Është edhe kundër taj që kur të shofin nga largë edhe nuk të rëthon do të pëstaj. Të kontrollojnë më kollaj. Nuk shikojnë, nuk bë kanë farë, asë një gjë. Se ka një shprej që do të kur të shof me sy, bime një për ty. Janë gjitha bashkë. Profesor, si e shef të trafisë? Ke brezit e rike? Si që tash dhe mërë para, tema që gjërë dhe aqë që gjatë sa... Them që është pjesë e instiktit njërzorë që të trafthoj. Jo vetëm anën seksuale, po themi të qështjes, por në përgjithësi, vetë njerëzit instiktivisht kërkojnë diçka më të mirë, iluzionin e më të mirës ose ndryshes, dhe them që kjo mund të qojnë në tradhti. Pastaj është dhe shpreha tjetër që rasti e bën njeriu në hajdut, pra ato që kanë mundësi më shumë ndoshta dhe kanë atë, po themi, ngacmimet më të mëdha dhe edhe një farë mënyrë dhe joshen më shpejt e më. Dea? Si të ndëmë betë është që nuk jemi këtu për t'i bërë gjyshin publik, Sarës, që nuk dua që përdiet në asë një moment në atë mënyrë. Tani, gjdo njëri ka kufi personal të ndryshëm, qëfar është normale? I ka pasi ndërë vëndë Sara nga këtu atje, është shpis tani, që që? Qëfar është për shumë normale për Sarë, nuk është normale për mua, e të tjerë të tjerë. Për diri sa ato 2-3 momentet që Sara ishte afrë me Meritoni, nuk e pengojnë Bardhin, Sara është okej me vetën e vetë, Bardhi është okej, mardhënja e tyre vazhdonë. Tani, unë për shumë, kër e shumë nga shpia, për mua, nuk është normale, për shembull, sepse unë kam kufi të ndryshëm. Unë mbaj mend edhe Sara kur i thoshte Bardhit që jo, nuk dua ti të kesh afrimitet me gocat e të tjerë të tjerë. Në fakti që pastaj e shoh. Ai posesivitet i bukur është. Si? Njëri që e do, je posesive, s'ka gjë të keqe kjo. Po pra po. Po që më bën edhe çudi që nuk e kishte Bardhi këtë posesivitet. Ezaj, ajo është çike tipa, po. Posesivitet. Bardhi kontrollon me sy. Ai nuk ka nevojë të bëj gjeste, po ose ndoshta ka njerëz që shofi kështu, ka shumë besim, ose ndoshta ka kaq shumë besim tek Sara dhe te Meritoni sa e di që ato janë thjesht përkëdhelje miqësore, edhe pse për mua midis miqsh nuk është se ka të tilla përkëdhelje. Pastaj neve vim edhe nga një shoqëri që un kam dëgjuar gjithmonë grat kur pinin kafe që jo pse shoqja ata merr burrin ose jo se nuk futet shoku burrit në shtëpi, domethënë ne si shoqëri i kemi këto komplekse, kështu që është normale që të fillosh e të dyshohet. Masa najtit, po me edhi radha, njërë do ishë. Se dhe tani vetëm po pëgjoj. Ka një zanafil, tratësia manushë, përgjësish është frika të vetja dhe të mosbesimi e asaj që keja, po është e jotja. Që do të thot, unë personalisht do preferoja më shumë manushë, një vajzë që t'ja i dhe dorën qafë shokutin pa problem, dhe mos mendoja që kjo gjëja është tendencioze, është nga të smusë, është flirtusë, është seksuale, se sa një vajzë që
kur ulën në divan me shokun tim, mban pozicionin kështu se s'po afrohem afër. Më kupton? To është ndarja dëgjo pak se e the unë nga shtëpia the shoh kështu se unë nga shtëpia shoh ashtu. Njerëzit mund ta interpretojnë si duan, dhe përgjithsisht në këtë formë interpretojnë ato që kanë karakter dobët dhe nuk besojnë te partneri. Që o të thot, dikush tjetër që ka një lidhje me karakterin fare. Nuk kam vetëm me juve më e dashur, kam përgjithësi me panelin, nuk po drejtohen ty. Jo, e di. Do përgjithësi, në përgjithësi standardi të ofruarit po të themi të shoqërisë këtu përcaktohet se u afru, se e preku, se e bëri, dhe njerëzit nuk e shohin fare në mindset. Po normal, çka dallimi ka pasaj? Qoftë ti përgëdhel të dashurin, përgëdhel mikun, çka dallimi ka? A shoqëria e përgëdhel të dashurin, nuk mund të sillesh një mikun më. Dhe ja përgëdhel të dashurin dhe shumë në një pozicion. Ana, të lutem, çfarë thotë? Shoqëria jo nuk është e përgatitur fare për të pranuar një njerëz ashtu siç është, që të ngrihet në mëngjes me kokë pa krehur, që të ketë edhe kilet e veta, që të hajë ashtu si çdo të hajë, ose të sillet lirshëm, ose ta preku ndashi Ronaldon ose ta shoh si shok. Shoqëria nuk është e përgatitur, madje është bullizuese, dhe shumë tema bullizuese duhet të fillojë televizioni ti përdori dhe të edukohet shoqëria jonë. Shoqëria jonë bullizon për çdo gjë. Unë kam qenë pjesë e Big Brotherit, unë jam djerë shumë mirë, kam qenë vetvetja, ndoshta kam qenë nga të paktët që jam çliruar si vetvetja në shumë aspekte, por edhe unë prap kam marrë ato komentet që ndoshta pa lidhje. Atëre, një koment nga Dajana, një nga Armela Shabi dhe mbyllim pjesën me mikeshën tonë speciale Sara Gjordi. Manush, për sa kohë do të kesh gjithë minutën e botës. Yes. Dajana, lutem për temën. Manush, për sa kohë Sara ka reaguar? Tani. Për sa kohë Sara vet ka reaguar dhe ka kundërshtuar si fakt, është e kohë që ne të bëjmë gjyqin edhe të themi të kundërtën, sepse më mirë se sa jo nuk e di njëri. Pastaj ne jemi mësuar që tradhtia është një fenomen i cili ndodh në shoqërinë tonë edhe në pjesën e dytë do kam diçka për të thënë tek pjesa marrëdhënia shoqërore me marrëdhënien dashurore. Ndaj në pjesën e dytë. Shabi? Po, një gjë s'po kuptoj nga paneli sot, pse po kritikojnë dhe pse po cënojnë shoqërinë shqiptare për idenë tradhtisë, sepse tradhtia në asnjë shoqëri nuk është e pranueshme. Domethënë, pse mbulohen me faktin që ne si shqiptar apo si shoqëri shqiptare nuk kemi mësuar me këtë flirtet me tradhtira bla bla bla. Tradhtia është një gjë që nuk pranohet nga asnjë shoqëri. Ma gjej një mashkull shqiptar. Po. Masa po flasim, po flasim për bllokun dhe këtu në Kasharku kemi mbledhën Top Channel, që e lën partnerin e tyre me një prej shokëve apo një prej vëllezërve. I ke të gjithë frika cak. Ore, po, pra, jo, frika, frika, frika. Po shoqëria jo. Po nuk e ka vetëm shoqëria jo, çdo problem e kanë gjithë. Nga vllai i tyre, më motra ime dëgjoj. Po mirë, çështje besimi, pse ta ka të strohë. Është si e ndërton ti marrëdhënie me partnerin. Frika, do të zosh një herë. Frika, pauzë totale. Pauzë totale. 2 minuta si Sara Gjordenit për të mbyllur pjesë. Oh, wow. Sara, si mendove një herë, të duksi gjyqi një herë, si se gjyqi ti? Unë jam shumë ofenduar që tema po trajtohet në këtë lloj mënyre. Atëherë këtu. Sepse Lele, sepse ti ne ta mbaroj mendimin pastaj. Jo, Manush, do të ti më thu viktimizo, po mund mbrosh veten në raport me Sara Gjordi. Ta mbaroj. Sara ta mbaroj për zotëri. Jo, jo. Manush, duhet të jetë lumtur. Po ta mbaroj pse do të thotë në fund. Ja, pra përpara se tani se duhet të jetë lumtur sepse shumë banor hyn në atë shtëpi dhe dalin dhe shumica nuk kanë as feedback nëpër intervista. Sara ka arritur. Ka arritur që të mbledhë 12 njerëz sot të flasim për të. Sara, kjo që është arritja e Sandra Fenduar edhe një herë tjetër për mënyrën se si po trajtohet tema dhe fjala trasti që është futur brenda. Në faktin që u zbrita me këngën trastare aty. Ktu janë mbledhur disa njerëz, jo të gjithë, të cilët marrin përsipër të thonë çfarë isha duke ndjer, çfarë ishte duke ndjer ai tjetri, çfarë ishte duke ndjer personi i tretë, që për mua është absurde. O vlla, unë meritonin, e kam shumë shok. Meritoni atë ditë, ka qenë shumë i smur. Ka vjell, i ka rënë fikët, ka marrë serum. Dhe një gjë që i vinte shumë normal, po, dhe në mes të primit, në mes të primit Ledioni e ka marrë, ka ngritur dhe i ka thënë meriton të presin mjekët në dhomën e rrëfimit. Në rast se ju e keni humbur këtë gjë. Një fjali që a thoshte shpesh Ilnisës, e cila tentonte ta ngrinte ulur, thoshte Ilnis, smuj me nejt ulë se vjen me vill. Dhe meritoni ka qenë gjithkohë shtrirë. Na e tregon pak të mos më ndërprim, mos më ndërprim, mos më ndërprim. Manualin e përcaktimit deri ku shkon kjo, domethënë deri ku një partnerja duhet ta afrohet me sot. Ta bëroj Sara, lutem. Sara, se e kam shkuar unë, po jo, jo, po ju djova unë juve. Ju kam shkuar në dhomën e qumit e kam parë shtrirë dhe i kam thënë Ea në living, se dukej më pak aktiv në rast se do rrinte gjithkohë të flinte.
Erdhi në living dhe ushtri sërish. Unë isha ajo që e thirrra dhe prandaj ushtri dhe shkatur tek unë. Tani, edhe sikur të mos ishte kështu, dhe ato përkdelit ishin më shumë rast komfortime si kishte rast fikë çunit huaj. Kaq. Kaq e thjesht është. Nëse për Bardhi. Unë dua të themi një gjë tjetër. Në rast se Bardhi nuk kanë kohë, unë se kuptoj çfarë po bëhet domethënë tu. Çfarë po bëhet në rrjet? Dhe fakti. Tema nisi nga dietë. Unë jam shumë mirënjohëse që ju më jepni këtë aksion këtu, po në punë të ditës unë mund t'jap dhe një deklaratë nga Instagrami im dhe unë nuk vi ta entertain fare këtë gjën këtu, a kupton? Po nëse po vi që minimumi të mos trajtohet në këtë lloj. Jo, nuk është ofenduese, kjo është fakt. Tani në radhë nëse ti ofendohesh, mund të largohesh dhe ti si të largova nga ky vend këtu. Shumë e keq. Në radhë të parë të vlerësosh që ti ishe shkaku i tematikës dhe jo tematika, fjala trashi brenda më ofendon me gjithë të drejtën e botës. Manu, se të një ashtron pak ndryshe. Jo, do të ashtroj pjesë të dytë ndryshe. Rip vendi për një gjithë spanë, se kërë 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 nga një mashkull misterios me kapuç që ne nuk e dim kush është. Dallavere keqe. Gjithmonë vjen, gjithra vjen me këshillat e dhyrat që janë të fundit pjesës parë, të cilat janë. Tani, këtë javë do flasim se sa e rëndësishme është që ne të sigurohemi. Por këtë herë do ju jap ca informacione se si të siguroni shtëpinë tuaj. Bëhet fjalë për Eurosec dhe Insec, të cilët ua bëjnë jetën më të lehtë. Ata tashmë janë kujdesur që edhe shtëpia juaj të jetë e sigurt me një kostom minimale, me vetëm 4000 ose 40.000 lekë të vjetra, si gjithon ju në Shqipëri, ju mund të siguroni apartamentin tuaj. Nëse blini sigurimin automjetit TPL ose TPL, ju përfitoni sigurimin e apartamentit vetëm për 40.000 lekë në vit, duke ju dëmshpërblyer deri në 80.000 euro në rast dëmi. Sigurimi i apartamentit përfshin mbulimin nga zjarri, tërmeti, rrufet, eksplozioni, katastrofa natyrore e të tjerë. Eurosec dhe Insec janë gjithmonë pranë jush në momentet më të vështira. Ku ka gjë më të bukur se sa të sigurojmë shtëpinë tonë, Manush? Ne qemi në fund pjesës parë. Pa? Dhe ne ram në një kurse rastikshi vën këngën e Bardhit që ishte tradhia kur zbriti Sara. Aha. Cila do ishte kënga ideale që dishkonte Sara Gjordeni sipas teje? Vetëm ajo jo një. Jo. Jo, tjetër, një tjetër, një tjetër. Pret. Ua, po unë jam shumë mirë me këngët. Një. Kush e ndihmon gjithë? Gjithë një këngë favorite më thonë. Një këngë, kush është kush e ndihmon gjithë? Një këngë që shkon Sarës. Betohemi. Betohemi? Meri, meri, meri. Po prisa tishe betohemi. Okej. Për këto dy sy. Për kë jes bukuru. Për kë jes bukuru, thot me. Ajo ka ishte kënga e fundit e Bardhit, ne prandaj e vum publicitet, pas pak, debati fort me Sara Gjordenin dhe zgjidhen ju me kë. Pjesë 2 për sipër. Hajde bën një tjetër mbeto me. Tonight do kur më sago. Ja ku jemi në pjesën e dytë gjatë reklamës ka ndodhur Nami Zi, Gjira Spanca ka shansin bëj pyetjen e parë për Sara Gjordeni. Ua. Haj Gjira. Gjithmonë e shifë Sara, më vjen keq që je aty se zakonisht jam unë ajo. Nuk ka gjë. Jo, nuk kam e përballoj. Si po e përballon këto ditë pa Bardhin, se besoj që unë nisem nga vetja kur shifja Graciano në televizion më dukej shumë e vështirë. Si po e përjeton ti këto ditët që po e shef në ekran? Gjatë ditës ne edhe u shpërndanim pak te banorët e tjerë, te situatat e tjera nuk e ndjenim dhe as, po ajo pjesa e mbrëmjes që gjithmonë e kalonim bashkë, ndonjëherë nuk flinim fare, dilnim tek pishina. Ajo më bëri që të lidheshim akoma më shumë. Aha. Edhe tani e shoh që mbrëmjeve sidomos, sikur kush e di sa kam kaluar, se dy kanë qenë, aty e kam ndier më shumë kur jam shtrirë vetëm. Çka kshillë do jepi Bardhit pyetje rradha ime për pyetjen? Kam dhënë. Çka kshillë do jepi Bardhit nga ekrani tani? Nuk e di si ti them që bëhet si lojtar se është shumë i mirë për atë brenda. Jo këtu, po të gërthasim gjithë një kohësi si shko zëri. Po. Bardhi. Do u pak lojtar. Katër kampionë mandesh. Atëre. Stop. Bledi Mane pyetje me spec për Sara Gjordeni. Kjo është pyetje me spec. Kjo. Është Beethoven, s'ka këtu këtu. Hajde, bledes edhe që një kuruar. Se më zhgënjeva, unë mendoja se do ishe më e vërtet. Në balafaqi me ne gazetarët. A, varet, bota është me sytë cilët ti e shef, o, bled. Ta bëjdo me syrin tjetër. Mjafton kjo përgjigja. Do më thënë, denigru se komplet si pytje, përgjigja e tregoj se si. Po ti ni. A je pëndua, në fakt kam dy pyetje, ajo që ndodhi me Franceskën, a u ingranove nga fakti që doli Eriola dhe jo ti? Ose mendove se ishe shumë e fortë dhe ndikoj shumë që ti të bëja të veprimin me Franceskën që e doje kokë më kokë?
Jo, por është fakt që unë i kam dhënë shtëpisë shumë më tepër se sa Francesca dhe mendova se në një televotiv njerëzit do e vlerësonin këtë. A ndihesh keq? Që nuk do të thotë domosdoshmërisht se isha lojtare më e fortë se ajo, por fakti ishte që unë i kam dhënë shtëpisë më shumë histori. Super, kaq përgjigje. Ç'i tjetër? Po, kisha edhe një tjetër. Je kënaqur me gjithçka që shef jashtë? Domethënë, mendon se ke arritur atë që perceptoje nga brenda se ke arritur? Unë e perceptoja këtë që ka ndodhur, jam përpjekur tashmang në disa mënyra, oh. Nuk e kam gjetur hapsiren, nuk jam e kënaqur, por jam e ndërgjeshme. Wow! Profesor, pyetje për Sarën. Do dy pyetje kisha. E para herë, me që jemi këtu në këtë sallë, kishe nevojë për kaq shumë justifikime për sa të tjerë than, dhe pyetja dytë, se justifikimi është një farë pranimi faj. Dhe pyetja e dytë është, ka nevojë para i shumë zënia aty brenda që të bëhesh me fjalë lojtar i famshëm? Nëse jam bërë e njohur, jam bërë sepse nuk kam justifikime. E them gjën ashtu siç është, madje jam kryqëzuar për këtë. Do doja që ju termin tuaj nga justifikim ta çoni në arsye tim ose përgjigje. Ose përgjigje. Se justifikim duket sikur un kam bërë një faj dhe jam fshehur pas gishtit kur un aty brenda kam thënë un mbaj përgjegjësi për gabimin që kam bërë. Nga kjo moment nuk quhet me justifikim. E dyta, nuk është e nevojshme të zihesh, por ndonjëherë, fatkeqësisht, ndjen nevojën e konfrontimit. Mirësheu! A ke ndryshuar shije me zgjidhjen e bërë? Përgjigja! Më bën çudi, njerëzit që janë mësuar një gospë energji mashkullore në shumicën e saj të dashuroj dikë që është pak më i butë më i tërhequr. Nuk ka replikë, vetëm një përgjigje. Por, përderisa nuk ka hecur me tipat të cilët i mendoja të përshtatshëm për mua, përse mos të provoj të kundërtën? Manoj, përpara se të kalojmë te pyetja tjetër, e bëjmë atë një minutë publicitet, se kam një ofertë shumë interesante për t'i treguar. Po ta dëgjojmë se ti zgjen kot këtu. Ti je zgjuar në çopikën. Tashmë dihet se ofertat më të mira të depozitave i gjejmë vetëm në UBA Bank, duke nisur me depozitën 18 mujore dhe depozitën booster 2 vjeçare, se cili klient mund të përfitojë nga normat më të mira të fitimit. Oferta më e re në UBA Bank është depozita 12 mujore me normat më të larta të fitimit, 3.2% në lek dhe 2.5% në euro. Nxitoni pranë degëve të UBA Bank në Tiranë, Durrës, Shkodër dhe Fier për të hapur depozitën që dëshironi. UBA Bank e ja si klient qendror si partner. Sho, lumtur e ka hapur llogaritë sho. Po patjetër un kam mbaruar këtë punë të rëndësishme. Ka pyetje apo i autorit të pyetjes? Kam edhe një parantezë, Manush, edhe një pyetje. Un personalisht si e kam parë Big Brotherin, të paktën vitet e fundit që jam pjekur dhe jam bërë më i zgjuar, duhet të them kjo. Big Brother nuk është një loj morali dhe Sara fatkesisht është parë nga shoqëria jonë e frustruar që çfarë nuk bën mullareve në fshat dhe banjeve të bllokut për ta gjykuar dhe për ta shigjetuar. Sara bëri atë që duhet të bëjnë të gjithë banorët e Big Brother VIP, të jenë real për aq kohë sa është reality. Pra e tregoi veten e vetes të saj në 360 gradë, nga ana e familjes, nga ana e shoqërisë dhe të gjitha me radhë, kështu që për mua kjo a ishte një lojë e bukur, pastaj ha debat për ta sqaruar. Atë e hoqë të drejtën e pyetjes, bëre konstatim. Gazi ka një pyetje për Sara. Sara, ndihesh po kaq e lumtur sa ç'ishe brenda se unë aty çifsha gjithmonë që të shkëlqejnë syt nga lumturia. Është pyetje, kjo është pyetje më special, super. Jo. Ka pyetje kësia sa. Ja, këtu s'ke përgjigje për shkak. Me spec. Ha, pyetje me spec për gjigje. Jo. Jo, nuk jam. Përgjigje kategorikisht jo. Jo, nuk jam e lumtur sepse kam lënë çdo gjë për gjysa atje brenda. Atëre prit, vetë që 50 ditë të sqaroj gjithçka. Dhe vjen. Sara, çfarë mendon se ke humbur dhe çfarë ke fituar ti nga eksperjenca jote në Big Brother? Përveç se kam njohur Bardhin dhe kam ardhur më afër publikut shqiptar, për mirë apo për keq, kjo ha diskutim sërisht. Çfarë kam humbur ishte pyetja tjetër? Çfarë ke humbur dhe çfarë ke fituar ti nga eksperjenca jote në Big Brother? Kam humbur për treguar një sekond. Jo, ai çmimi bëhet rrugës se mediat ajep mundsinë, po kam humbur mundsinë për treguar dimensionet e tjera të vetes, të cilat mund të zhbënin këtë figurën të cilën kam tani në mënyrë të padrejtë. Anajt, unë do ta lidh me lojën Manush, sepse aty më pëlqen të lidh me loja, do ri as të Bardhi, as të Çifti, as. Faleminderit Anajt për të tretë. Ti doli një herë Sara nga shtëpia e Big Brother edhe
me biletën e kthimit u ritheve sërish. Nëse nesër produksion. Shëndet, fjalë vendet. Nëse nesër. Pa dalë. Nëse nesër produksioni hap një televotim edhe të fton që të rifutesh së shtëpi, do të anojmë pjesën? Nuk, o, anaj. Të skualifikuarit nuk i jepet kjo drejt. Ato që ku e di ti Ronaldo? Sepse ajo është skualifikuar, jo e eliminuar. Ku e dini ju të gjithë këtu? Ronaldo, ti si ku ke shkruajtur kushtetutën e Piprazit? Unë kam shkruajtur. Ne se hamëson, me hamëson. Na lidhaj me hipotetike, se këtë nuk e di. Çfarë do bëje? Si do si dhe Sara? Sara, nuk të dashjon ta gjona pyetjen. Do të ishte sërish të rikthehesh në shpinën e Big Brother. Sigurisht po, se do fitoja mundësinë të cilën sapo e humba, tash tregoja veten dimensione tjera. Dajana Gjoka pyetje për Sarën dhe është para fundit se kemi doktorin me Armelën. Duke u nisur dhe nga kënga Bardhit se pyetjen ma mori Anajti tani po ndryshoj pak, por çfarë i betosh Bardhit tani që je jashtë? Për këto gjërat të cilat të gjithë i dinë se si funksionojnë në çift kur të gjendahen. Tani të fillojmë këto kishet. Atëre, të marrë në dybë dhe fundi, se pasaj do vazhdojmë për YouTube. Mos jo, me që jam autor, ta bëj një pyetje se ma hoqë drejtën. Bëje, Ronaldo. Po thoja që gjatë kohës... Ja se të ndimë jo. Në fakt ka qënë muajnë e parë të Big Brother, që Sara ka qënë në shtëpi, ku Sara është gëzuar pa shumë në rjetë për shkak të një statusi që është rikëtyre në vëmëndje, që ti vitin e kaluar ke bërë për Kiara Titon, që duket si kur e kishe sulmuar lojën e saj dhe romancën e saj dhe njerëz dhe për e krasonin këtë me një bumerang. Ke diçka për sqaruar sot për ndjekësit? Po, kam diçka për të sqaruar, por mua Kiara nuk ka pasur lojë. Kiara ka qenë një banore e cila nuk kishte strategji. Nuk mund ta krahasoj me veten në lojë, si lojtare. Statusi që unë kam bërë për Kiarën ka qenë totalisht personal, një deklaratë e saj nëpërmjet një miku ton të përbashkët. Kur jam pyetur për mendimin tim personal për të, kam hedhur atë story. Nuk kam gjykuar as lojën as romancën e saj dhe në asnjë moment nuk kam dhënë komente a është e vërtet apo jo ajo mes Kiarës dhe Luizit. Kjo është përgjigjja ime. Sakt përgjigjja e saj. Shabi, pyetja ime është pak ndryshe. Do kisha dashur ta pyes Sarën, a ke menduar tani, duke qenë se partneri jot është muzikant, bërë dhe ti pjesë e industrisë muzikore? Sipas Bardhit un kam zë, po nuk kam ndërmend të dukem nga këto gocat që mbas Big Brotherit do bëj dhe unë një këngë, ku nuk më takon, nuk futem. Un kam komplet tjetër profesion, Big Brotherin e përjetova për çetin tim. Po çfarë ka pas Bigu, se ti je shpreh. Po leti pesë pyetje. Më fal, Manush. Po s'është autori, është autori. Së finalja e sa jam autori ka fushë të plotë. E kam me çep, ne. Atë Sara është shpreh literalisht një natë para se dilte nga shtëpia Big Brother me gazin dhe të Shqipëria Live në Mosgaboj, se thej që unë nuk u futa në Big Brother për të kapur ndonjë emision. E para, për mua nuk është ndonjë krenari e madhe, sepse njeriu duhet të di për çfarë po e bën këtë eksperiment social. Për të kujton se nuk e dija për çfarë po e bëja? Po pra, planet e tua. Nuk e ke dëgjuar të gjithë. Sara, di si të shohun dy, shoh si autorët e trotuarit. Shasha. E shoh si autorët e trotuarit, qoftë ajo ka kohë dëshirë. Ja pak Sara Propa. Ronald. Hajde Sara, ju do të vitin Sara. Ju do të vitin. Ose më zgjat ndjesin. Armela, mbaroj pyetjen? Po, çpo kam. Doktor, Manush. Një sekondë, mbaroj. Më fal, të lutem, se nëse ti ishe atë si autor trotuarit, unë shoh mirë si producent e të tjerë. Bravo. Ajo e meriton. Unë nuk e meriton. Vajeta. Ska nevojë të rrotullosh, se merë ka zgjuar si këtu. Doktor, pyetja fundit. Shpeci. E vetëm ja pyetje që më shkon mend për Sarën tani mas daljes nga shtëpia e Big Brother, duke mos qenë shumë, duke mos e ndjekur shumë formatin, sa orë ditë rinë celular? Nuk e kam matur shumë, sepse shof Big Brother Live nga telefoni. Nga kjo pyetje më shumë një këshill, do të them, shkëputur her pas here. Kam bër 52 ditë pushim. Kam bër 52 ditë pushim. Ani ju që gjithë që kishit dyshime për zërin e Sarës. Shi se si Sara bashkë me Gjirën në mbytet të këtij trotuarit do këndojnë atë këngën e Bardhit fundit fare që gjumë parë. Unë, jo, unë ka vërtajnë, bi parë. Hajsa, hajsa. Hajde. Që na dy për më sargo, jo, jo, ka me më qonë. Shumë, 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 shumë. Jo, jo, por një gjë që do t'a them, një gjë që do t'a them është që unë dhe Bardhi e kemi ndryshuar këtë pjesën kur ja këndonim njëri tjetrit, nuk ishte edhe nëse nesër del njoni, është edhe nëse nesër del njoni. Sara Gjordeni! Ishte gjithka në këtë trotuar. Qëndroni me të djelen pas pak publicitet. Ka mirë një koment. Hajde, mirë një koment i fundi që fare. Që të maqëm. Një të regullonë shumë.